paka shumë çdo situata, të cilat janë ato i po vesi janë prit me ndodh. Edhe po ne jemi ato e po edhe si rrjedhoje mungesës së kapaciteteve gjeneruese të reja. Pra, këto janë edhe raste që veç kena mi po vazhdimisht, kena mi prit mi po vite ndjem. Edhe do me thonë duhet me qeverit, me edhe gjithë politikan, me prioritizu sektorin edhe me vendos çfarë ka jemi shku për para. Dhe cilat duhet jenë prioritetet në sektor? Pra, a mund të ketë fazë tani ku mund të jetë e prioritizuar çështja e energjisë, apo jemi vonë? Vonë, po tash do të më abo qarëna, se vonë patjetër që po, edhe për arsye se sektori i energjisë është goxha kompleksa, për me bo një projekt energjetik të azot një termocentral, vyn ose çfarë do centralja, qoftë hidro, apo çfarë do gaz, apo çka do qoftë, vyn dikon rreth 6-7 vite, 8 vite me finalizu qëtë projekt. Edhe problemi dhe kompleksiteti rritet se për arsye se për shembull qeveria në çdo 4 vjet, kur vjen një qeveri e anulon projektin, vjen tjetra, vendos diçka tjetër, edhe kjo vazhdimisht e kena po prej 2004 se sa. Do të thonë ne kena pas një termocentral Kosova e re me 2100 MW, ka ardhur një qeveri tjetër me 2009 ka thonë ok, prej 2100 shkojnë në 1200, 2015 650, prej 650 400, tani në fund e anulu komplet. Pra, çka do të me bo, mas pari janë të të mund konkretizu, pra, çfarë kohë dojnë me dhonë sektorit energjisë, edhe janë për shembull një 4-5 pika që i shkon prioritare, qeveritë e ardhshme, mu dakordu, po dhe gjitha partitë politike, për arsye se ideja është me arrit një konsensus politik për në sektorin e energjisë. Për shembull, në sektore tjera, s'po di tash, vjen një taks, sot vjen një qeveri, vjen një taks, nesër hekët, është domethënë në sigurisht që ka pasojë, po sa i përket sektorit të energjisë, nuk janë këse vendime që mirë sot për nesër, pra vjen një planifikim shumë afatgjat, jena të folë për 10 vite të ardhshëm, 20 vite të ardhshëm, 25 vite, 30 vite të ardhshëm. Për shembull, temën që punoj këtu që u lëmtoj, edhe projektet që punojna bojna planifikime për 2050 në shumë do sistemi energjetik, pra domethënë ato e po me çfarë vjen planifikim afatgjat. Po çka janë të pika që do të mu diskutu mes politikë bërësve, mes partive politike, edhe që lypin qartësi edhe konkretizim, është mas pare me kuptu nevojën edhe urgjencën që e kena në sektor të energjisë, domethënë nevojën për kapacitetet reja gjeneruese. Çdo megawatt që importojmë kishë shumë me prodhu mrena, domethënë është pare e djegtë, e konsumojna u harxhu parja. Nëse investojna çat megawatt, ajo pareve që ka mu kthy. Po mas pare partitë do të mu ulë edhe me diskutu rreth pavarësisë energjetike, çu kena me arrit, edhe me arrit një marrëveshje, pa u parasysh çfarë rotacione politike kena me pas, çfarë do qeverie që vjen, projekti do të me vazhdu përpara. Tani pika e dytë është një krijimi energji task force, do të thonë ato e po çdo situata kriza energjetike, tu fillu pri COVID-19 e deri sot vyn zgjidhje që janë mi adresu çdo çështje, mi dhon përgjigje. Pastaj është edhe fuqizimi i operatorëve energjetik, ngritja e kapaciteteve profesionale, edhe sigurisht mbështetja në inovacione, hulumtim e digitalizim të sektorit të energjisë. Dhe tek çështja e tregut të hapur, zë Sylla, që biznesin Kosovë janë detyruar të dalin në një farë forme me një njoftim të zyrës së rregullatorit. Si e shihni një veprim të tillë, ka qenë gjë e mençur dhe çfarë është tregu i hapur sipas jush? Po, sigurisht është liberalizimi i tregut të energjisë do të mendolla, edhe kjo është edhe një detyrë që e kanë marrë domethënë qeveritë e kaluara